Uh, kemi menduar bashkë me profesor Ripken që të ndajmë këtë kohë dhe të alternojmë i herë pas herë që dhe të mos ju mërzisim. Më Kështu që profesor Ripken do të vazhdojë pas me një rast konkret ku mund edhe të, të angazhohen studentët gjithashtu. Uh, profesor Samir e Pishti që sigurisht uh, ju e njihni një ndër A, mund të vini lutëm prezentimin? Profesor Savmir e pishti që një, është një ndër intelektualet më të rëndësishëm shqiptar i persekutuar, i dënuar në periudën e diktaturës e që për fatë të mirë i shpëtoj diktaturës, nga Amerika ka botuar, uh, njës, nga ka dhuruar të themi një pasuri shumë të madhe, dëshmish, por edhe analiza historike, filozofike të ati sistemi që ne kemi jetuar. Edhe në një prej tyre ai shkruan se shoqërit dhe njerëzit e dalë nga diktatura, janë si kafshët e stërvitura të cirkut, të cilët janë të mësuar të binden gjithmonë trajnuesit. E në fakt, uh, ok, e në fakt, uh, kjo është një problem shumë e madhë për shuqë, edhe për shqoqërin tonë, me se edhe për vëndet të tjera, post-komuniste, sepse me dalje nga diktatura, morali dhe etika ishte e vështirë të rindërtohej. Mjaft të kujtojmë që në programet tona shkollore, që pas vendosjes së diktaturës, nuk mësohet më etik. Nuk mësohej etika në periudhën e komunizmit, pra u hoq, ndërkohë mësohej më parë, sepse morali komunist ishte mjaftonte për gjithçka. Edhe edukimi etik për të ndarë të mirën nga e keqja dhe për të mos i relativizuar këto, humbin kështu që sigurisht që du të kishim shumë të vështirë vështirëne të ndërtonim parimet të moralit tonë shëqërorë në mënyrë të pavarur nga diktati. Dhe kjo është një sjeldi që na kujton kujtona qënë edhe në antikitet, pëse jo, te ka Aristoteli, me mime si në Aristotelian, si pas të cilit publiku duhet që të përjetoj të njëtat në ndjesi, ashtu si të loja e aktorit që ka për para. A i mund të jetë një aktor komik, mund të jetë një aktor tragik, mund të jetë edhe një politikan. Por Hegeli ta ka treguar se të gjitha përmbyset e mëdha fillimisht kanë një karakter tragjik, nga cilat lindin heronj dhe mite. Por nëse ky popull i përsërit për së dyti këtë ngjarje, atë atëherë kthehet në një komedi dhe ai popull është i destinuar të kthehet në një popull komedianësh. Dhe për ta shmangur këtë, Kemi një mjet shumë të rëndësishëm si shoqëri, kemi edukimin. Në fakt në fillimin e viteve 90 kemi pasur një problem të madh terminologjik. Ë gjatë periudhës së komunizmit nuk përdorej termi edukim për shkollën, por ishte arsim. Edhe u deshën shumë vjet që të pranohej dhe të përdorej në terminologjin ton termi edukim, sepse gjatë diktaturës edukimi kishte rrugë të tjera për të realizuar. Dhe edukimi edhe në institucionet tona shkollore, duhet këtë një parim bazë uh, ti drejtoj të rin drejt mendimit të lirë për mes nëzitjes të dialogut mbi kulturën, mbi dijen, mbi jetën, pa i indoktrinuar. Sepse vetëm për mes edukimit edhe liris, një, uh, vetë shëqëria mund të arrija të që ka si destinacionë zhvillimi uh, i triut përcaktohet nga liria, po liria duhet edukuar si një vlerë themelore, qënësore, si aftësia për të arritur plotësin. Dhe për të parë se si realizohet e, uh, objektivi për cilë ne jemi sot, edukimi mbi diktaturën, historinë e saj, krimet e saj, represionin e saj, Kemi marrë në analizë bashkë me kolegët e autoritetit për informimin e dosjeve të sigurimit të shtetit, Uh, dokumentet më të rëndësishme të arsimit para un universitar, uh, kemi par ligjin arsimit para universitar, kemi par strategjin e zhvillimit të arsimit, kemi par kornizën kurikulare për të arritur të këtë programet. Pse të këtë programet? Sepse edhe këtu dalojmë base nga disa vëndet tjera duhet sjaruar për mi që të këtuar, se uh, në Shqipëri programi përgatitet në një institut, nga një institut i as tashmë, dhe nga një grup specialistësh, Ky program u jepet autorëve të cilët shkruajnë tekstet, por duhet i qëndrojnë strikt programit. Dhe pastaj e merr mësuesi librin, por mësuesi duhet i qendrojë gjithashtu strikt. Edhe mundësia që ka mësuesi për të ndryshuar është shumë e vogël përveç atyra orëve të lira që ka mësuesi në dispozicion për të futur një uri të cilat nuk janë të parashikuara. Kështu që programi është themeli dhe është shumë i rëndësishëm. Ë uh, kemi parë për shembull lëndën e historisë në të gjitha klasat, por këtu edhe për shkak të kohës nuk do të zgjatemi shumë. Ë uh, kemi klasën e nënt, lufta e dytë botërore, 39-44, Shqipëria në, në pushtimin italian, qëndresa shqiptare ndaj pushtimit italian, Shqipëria në pushtimin gjerman, Përfundimi i Luftës së Dytë Botërore, shqiptarët në Kosovë, krajnë e Çamëris, gjatë Luftës së Dytë Botërore, regjimi komunist në Shqipëri, vendosja regjimi Shqipri, e regjimit komunist në Shqipëri. Shqipëria gjat viteve 44-48, ndërtimi i partisë shtet, Shqipëria gjat viteve 54-61. Shqipëria gjat viteve 61-78, vetizolimi i shtetit shqiptar dhe kriza e regjimit komunist. Siç e shikoni, uh, u përmend edhe nga kolegët më herët, ajo që ka e dëmtonë mësimin e historisë është kjo narrativ kronologjike. Nëse ne do të hishtim këtu Shqiprin, mund të vinim Rumanin, mund të vinim Polonin, po ku është reflektimi që këtë sistem ne kemi jetuar? Ajo nuk është tjesh një kronologji historike, është një përjetimi shëgjëris gjurëmot e cilës i kemi sotë. Në klasën e 5, termi komunist shfaqet vetëm një herë në zërin mësimi dhe ruajtja në kujtesë. Do kujtojmë ashtu si Europa 27 janarin si ditën për kujtimore të viktimave të Holokaustit, si 23 gushtin si ditën për kujtimore për viktimat e regjimeve totalitare naziste komuniste, termi diktaturë nuk del asnjëherë në program. Ëh, uh, dhe në fakt, uh, ne siç tha edhe profesor Ripke, kemi bërë një dhe të për cilën duat t'i falenderoj të gjithë edhe kolegit e autoritetit të zyrës këshillit e Europës, të cilët e shpërndan, të gjithë mësuesit që ishin të shumë dhe dhe ne u habitëm që e kishin plotësuar. Por, këtë du të diskutojmë së bashku më pas, duat të ndaj vetëm dy detaje. Së pari, interesimi i mësuesve për të plotësuar për vetësorin, dhe ne aty kemi dhe pyetit hapura, ku kërkojmë argumentet e tyre për mendimi dhe janë bi 50 që kanë plotësuar atë pyetje. ë uh, Un e postova edhe në faqen time në Facebook dhe ky është detaj i dytë që dua të tregoj, edhe dikush me një profil anonim, me emri i ti tij ishte titulli i një vepre të njohur ruse letrare, ë uh, më shkruan që po ç'është kjo tematik apo ka dalë në mod tani. ë uh, Meru më mirë me që është jetë e gjuhës, se si zbatohet gjuha Shqipe nga Shqiptarët. Pra kemi dy qasje krejtë të ndryshme. Një qasje mësuesve të cilët janë të shqetsuar, sepse ata kanë gjdo ditë të rindë formimin e tyre për para, edhe qasje një pjesë të mirë të shëqëris, edhe pse në atë koment ishte vetëm një njeri, po është një pjesë e madhe e shëqëris shqiptare, e cila në vënd që të përbalet, preferon të alërë në heshtje dhe në harresk të historië sa i takon qytetaris, po kështu tek qytetaria kemi parë të gjitha programet e klasave të ndryshme dhe me të drejtë në programet e qytetaris kemi një qasje të rëndësishme ndaj ndryshimeve, edukimit qytetar, edukimit demokratik ë uh, zhvillimi i qëndrueshëm edukim për qytetari demokratike. Por çfarë bëmë? Bëmë se programet kanë një bashkim mekanik, Nga një raja anë janë të gjitha një urit dhe në fund janë të renditura të gjitha rekomandimet e kshilit të Europës. Ajo të shpar, do të prisnim nga një program i til, do të ishte integrimi i tyre. Ne nuk na duhe rekomandimet e kshilit të Europës të citojmë si që imim suar të përgatisim në dhe studentët tanë. Ne i duham që ata të i përvecojnë si aftësi këto. Uh, dhe për shembull, ne kemi një një nga çështjet që diskutojmë me studentët me nxënës me nxënës si gjithashtu është të mos kopjojmë plag, plej, uh, plagjarizmi është i gabuar por nuk e tregojmë asnjëherë nxënësve se gjatë diktaturës komuniste në Shqipëri plagjarizmi ishte një mekanizëm i institucionalizuar diktatura të gjithë të përsekutuarit e ndërgjegjes, jo vetëm që i mbyllin në burgje, jo vetëm që i dënoi dhe i vrau, por i bëri dhe një krim më të madh i mori pronën intelektuale. Vetëm para pak ditë ishim në një konferencë uh, për dy prej themeluesve të antropologjisë shqiptare, të cilët janë vlerësuar nga studuesit më të mirë europian dhe të dy të dënuar nga diktatura. Dhe një nga studueset e reja, sigurisht e pa informuar, ndërko që fliste dhe vlerëson të atë, citoj, një nga studueset e periudës e komunizmit, dhe citati në fakt ishte një kopje e ti, Pra, nëse ne nuk e purifikojmë memorien tonë, si do ta kuptojmë as të sotmen, as të ardhë, si do ta ndërtojmë të ardhëmen? Uh, shkëm të kë filozofia. Në klasën e një mbëdhjet e kemi diskutuar së bashku edhe me astritin më parë. Uh, kemi Hegeli, dialektika e drejta historia, Marxi, materializmi, historia, politika ateizmi, Nietzsche, kritika e vlerave mbi njeriu ateizmi, Kierkegaard, individi e ekzistenca. Kjo është linja e shekullit 19-20. Siç mund të vëreni edhe në slajd, kështu janë të renditura në program. Marxi është njësoj si filozofët e tjerë, por Marxi marksizmin, ne kemi jetuar në Shqipëri. Dhe ne kemi pasur intelektual të formuar në universitetet më të mira europiane, të cilët kishin studuar histori, filozofi, teologi, dhe me shkrimet e tyre, ata i paraprin ardhjes së komunizmit, duke i bërë një opozicion pikëris ideologjisë marksiste dhe duke e shpjeguar atë. Pse të mos ju u vëmë për para në sot në zënësve dhe studentve, në mënyrë që ata të zhvillojnë mendimin e tyre kritik, por të marrin disa njohuri skematike që nuk i vlen askujt. kujt. Fishta për shembull dhe harapi marrin filozofinë e Platonit dhe të Aristotelit dhe vendosin në kontekstin e mendimit filozofik të Shën Agustinit dhe të Shën Thomas Aquinit, duke e vlerësuar shtetin jo si një bashkim njerëzish të panjohur, por si një bashkim familjesh, individësh që karakterizohen nga liritë personale dhe vlerat morale. Pra, organizmat politike duhet të jenë në shërbim të personit njerëzor dhe të komunitetit. Kalojmë tek gjuha dhe letërsia. Ku natyrisht, për ne si shqiptarë aq më shumë të ndar në disa shtete, gjuha është një element themelor i identitetit tonë kombëtar. Por gjuha është dhe gjurmë më e mirë që vjon të na dëshmojë të gjitha zhvillimet tona sociale dhe historike. Ashtu si në të gjitha dokumentet e përmendura më parë, nuk kemi as një objektiv që ta drejtoj edhe autorin e tekstit, edhe mësuesin, tek analiza për mes historisë e diktaturës. Kur ne përmendim autor të cilët kanë qenë të persekutuar, të cilët janë dënuar, të cilët kanë humbur jetën në diktaturë, Po si do ta kuptojmë në veprën e tyre nëse nuk e njohim mirë dhe si që duhet këtë pjesë tjetës të tyre, vepra e tyre nuk do tishtë e njëjtë pa persekutimin. Dhe kjo ljetë në dëshirën e autorit, nëse autorit e kësit e shekht arsysh me përfshin, nëse jo, nuk e përfshin. Uh, kemi përgatitur ndërko, kemi për një kohë të gjatë, kemi pasur mundësin të pura me kolegët e ajde së shësë, për të menduar se si mund të mbështesim në mësuesit, sepse gjithmonë drejtohem gishtit nga mësuesi, po në fakt mësuesi çfarë të bëj përpara? I dim gjithë ngarkesën që ka në klasë, ngarkesën që ka kur del nga klasa, dëshirën për të dhënë maksimumin nxënësve. Dhe natyrisht ai dhe bura re në një nga prezantimet nga Polonia, Instituti Komtar i Kujtesës, Atje kishte tri kompetenca, kërkim, arkiv dhe edukim. Për fat të keq, AIDSSH-ja nuk i ka të tre këto kompetenca ligjërisht, por AIDSSH-ja ka një vizion shumë të mirë për të mbështetur edukimin. Dhe për këtë arsye janë ideuar disa uh, disa pika të themi përmes cilave mund të mbështesim mësuesit. Së pari kemi mod, uh, mod organizimin e moduleve të trajnimit për mësuesit. Dhe këto mund të jenë në të gjitha fushat rekomandimet që profesor Musaj tha më herët janë po ashtu shumë të vlefshme për ndërtimin e tyre. Përgatitja e materialeve mbështetëse për mësuesit. Ë jo gjithmonë diku s'ta më herët që sa mësues shkojnë në arkiv. Të më, sigurisht që për një mësues nuk është veçanërisht të shkojnë në arkiv, nuk di sa profesor kanë shkuar në arkiv. Uh, kështu që ne duhet t'ja lehtësojmë mësuesit këtë që duke i përgatitur materialet dikë mëse, t'ja lehtësoj mësuesit, po edhe në zënësit që t'i qasët sa më letë kësa pjesët historisë, dhe si për mes nërtimit e platformës virtuale për burimet hapura në mësimë dhënje, për cilën folit dje gjatë Ornella, dhe ne besojmë se do tjetë një model shumë i rëndësishëm suksesit, tashmaj dësë shë ka një pjesë të mirë të materialeve të gatshme që presin të publikohen. Mëtej kemi identifikimin e një kalendarit të kujtesës, data dhe vende që lidhen me memorien e vuajtjet e diktaturës. Do të ishte një rast i mirë për shembull të shkonim në në Tepelen me nxënësit, sepse kur shkon në Tepelen të, të bën përshtypje që aty ku është kampi, edhe aty ka vetëm disa ndërtesa gjysmë të shkatruara për balti as 5 5 minuta larg është muzeu i Tepelenës. Dhe kur hyn në në muzeun e Tepelenës, sheh që atje koha ka ngrirr. Ai është një muze i komunizmit në fakt, sepse aty gjen gjithë veprat e Enver Hoxhës, ë uh, historinë e lavdishme të Partisë Punës dhe nuk gjen asnjë gjë për për përsekutimin që ndodhej ndoshte pak metra më larg. Uh, po kështu kemi menduar organizimin e një forumi rinor periodik për eksplorimin e trashëgimis mbi ishtë sigurim, vëprimtarin e ishtë sigurimit shtetit, kontekstin politik, ideologjik, reflektimin e tyre në shëqërim bashkohore. Pra suni, sunimi ju është që të rind, të mos vinë se ndjen të detyruar të meren, por të vinë sepse sot të rind, ka një munges shumë të madhe, kar mungesën e modeleve. Dhe modelet mund të gjenë pikërisht të kjo pjesë e historisë tonë, të ata intelektual të cilë ndryshën nga të tjerë herojnë të vrarë në luftra, ishin herojnë të mendimit, që është edhe më e vështira për vë të realizuar dhe më e rëndësishmja për një shëgjëri. Uh, unë do të ndërprejnës këtu tani, dhe ne do të vjojmë më pas, uh, uh pas profesor Ripkes, uh, me prezantimin edhe të një rasti konkret, pas taj do qojmë të qojmë rezultatet e pyetësori dhe disa pyetje. Uh, kemi dy ditë që përflasim për sa shumë kemi bërë në këto 33 vjetë për ta demokratizuar më simdhënjen, shkollën, për të përfshirë një uri mbi periudën e komunizmit në programe tona, dhe në fakt, ndër përgjigjet që u dham pak më parë, Ishte një përgjigje shumë e rëndësishme, ajo aty studentit më duket nga Korça, nga Korça. Ë, uh, i cili ndërkohë që po përpiqej të përshkruante sisteme diktatoriale, shembullin për represionin e diktaturës e mori nga Libia. Edhe pikërisht ky shembull tregon që të gjitha përpjekjet tona kolosale kanë dështuar. Sa kohë nxënësit, studentët sot nuk arrin dot të gjejnë një nga qindra e mbase mira shembuj të ngjashëm të historisë së Shqipërisë të diktaturë. Kjo duhet na bëj të të reflektojmë të gjithëve. Sepse gjatë këtyre 33 viteve ne kemi punuar dhe kemi publikuar pafundësisht dokumente mbi historinë e diktaturës. Të gjitha institucionet shtetërore, të gjitha organizatat jo qeveritare që punojnë në këtë fushë, ka volume pa fund të botuara. Por që farë ndodhë? Ndodhë që këto botime dhe edukimi në Shqipëri e cinë si dy rrugë paralele që nuk priten kur. Dhe kur, dërisa ne të mos vendosim që këto rrugë të priten dhe këto një ori të hy në edukim, situata do tjetë po kjo. Edhe në një konferencë të fundit që ishim në auditor për të dëshmuar pikërish mbi historitë e diktaturës, aud nga auditorin e erdi pyetja, Shumë mirë që i keni bërë këto zbulime dhe që na sillni këto dëshmi. Po sa janë të përfshira këto në programet shkollore? Sa janë të përfshira këto në programet universitare? Dhe nisur nga kjo, ë uh, Kam sill një rast, nuk e di nga studentët nëse ndonjëri ka dëgjuar emrin e At Anton Harapit. Ka ndonjë student që e ka dëgjuar? Bravo, se ti që nke. Më informuari. Uh, po të rathon Arapi ka qenë pjestari këshillit të shtetit 23-24. Tani, përgjigja që morëm ishte që Padre Anton Arapi ka qenë antar i Këshillit të Regjencës. Në fakt, Kjo është e vetëmija e vërtet në bjata Anton Arapin që nga ka mësuar historie dhe diktaturës. Pra, qëpër që kemi bërë 33 vjetë, kemi mbetur atje ku ishim. Sepse padre Anton Arapin, ishte një prift franceskan, kështë studuar histori, filozofi, teologi, dhe ishte eksuer në Shqipëri për të bërë mësues, për të bërë themelues i revistave, për të bërë themelues i institucionit të par akademik shqiptar, dhe të gjitha këtonë e nuk i dimë. Në një nga shkrimet e ti, Bader Anton Arafi thot, a edukon shkolla? a i lindi në vitin 1888, dhe ndër përpjetit që ngrënë në këtë shkrim, thot, a edukon shkolla të priruratve tjake, talentet e individit, a edukon djesin për sendet publike, mbrojtjen e dignitetit, kryerjen me ndërgjegjet e detyrave, a edukon për ka regullet dhe përdorimi i mirë i sendeve dhe aftësive personale, duhet me pas vullnes të fort në edukim, edukimi në liri, sepse që ti është një vendi marrës i mirë, duhet ti edukuar në liri, është fort i dobishëm për faktin se bashkë kur fëmija është i lirë, mundet me dalë në pa prirje e ti naturore. Në një tjetër artikull, idealista pa ideal, ata në tonë arapi e vëtheksin të politika që ka depërtuar në të gjitha halka të jetës fëgjërore, kulturore, morale, Politika thot nuk ka më ideal vlerat dhe të mirën e qytetarëve të vet, por Leverdin interesin dhe kjo përkthehet në materializëm. Kjo është politik materialiste ose ata janë idealista materialist. Kur themetonte në vitin 1944, dhe kjo sigurisht nuk është në historinë e komunizmit, Institutin e Studimeve Shqiptare, ai shprehet, siç e dini mirë, ligjet nga mburojnë ndikimet e shpirtit të njeriu ti janë tre, e vërteta, e mira dhe e bukura. Sa do i vuajtur, keq dhe i dobësuar ti et një njeriu ose një popull, ai për nevojë të brëndshme dhe të domosdoshme nuk mund të ikë këtyre imperativave. Dhe mjaft që ti të shfaqet qartë, përshtatshëm, gjallë, prekshëm, dhe ai për një ligj të pashlyeshëm mbetet preja këtyre idealeve. Dhe në themelimin e këti instituti, a i thot, krye e instituti do tjetë pro kultura. Dhe po caktoj 4 vetë për të shqyrtuar fizionomin dhe statutin e institutit, Aleksandr Gjubani, Gjevat Korqa, Karl Gurakuqi dhe Odiste Paskali. Edhe në këta 4 emra që a i zgjedhë për të ngritur institutin, shikojt kujdesi dhe vëmëndja e madhe që kjo institut të ishte gjith, i gjithë përfajsuar, sepse këta janë jo vetëm intelektualet më në zë të kohës, por këta kanë, a i ka zgjedhur që tjenë edhe më përfajsim nga gjitha krajinat dhe me përfajsim nga gjitha besimet. Ani, kjo është padër Antona Rapi në vetëm pak shembuj nga dëshmia i ashtë zakonshme që ne kemi prejti që pa ndot? në historinë e diktaturës, kemi mësuar që Badr Anton Arapi ishte një armik, sepse u përfshinë në kshildin e regjensës dhe bashkëpunoj me Gjermanët. Dhe këtu historia e onë Kjo është dogma, që në fakt një tjetër prift, a Dion Shlaku, filozof, të është komunizmi ka shumë të përbashkëta me religionin, sepse komunizmi ka dogmën, ka dhe mesin, dhe mesia është sekretari për gjithë shumë i partisë. pse ne e njohim vetëm kështu Anton Arabin, sepse a i u arrestua dhe u gjykua, kjo është akt akuzat, po është vetëm një pjesë akt akuzës, se nuk e zinë të slajtit të gjithë, do duesh në 3-4 slajtë për të renditur të gjitha akuzat që gjyqi komunist i parashtron të padër Anton Arabit. Dhe nuk u morë në konsiderat që padër Anton Arabit kështë të bërë një deklarat të publikuar, ku shpjegon të arsyet pse u përshinë në këshildin e regjensës, të cilat i parashtroj gjithashtu në gjyq, i parashtroj dhe avokati i ti, shumë i avë zoti stringa. Dhe i thot, Shqipëria jeton në një kaos dhe kishte nevoj për dikë që të sakrifikon të veten për të menduar për Shqipërin. A i thotë unë hyra në kshillin e regjensës, së bashku me lefnosi një tjetër intelektual i brilant i shdukur nga diktatura, në mënërë që të mund të shpëtoja sa të mundja duke qenë i përfshirë në këshillin e regjencës, sepse sigurisht un vet një frat çfarë mund të fitoja duke qenë atje. Dhe siç mund të shikoni, janë renditur disa nga akuzat e tij. Po si na vjen ndim për të lexuar historinë afrimin e arkiva të autoritetit të dosjeve, sepse kur hapim dosjen e Anton e Padre Antonarapit, aty mund të shikojmë dokumentacionin e plotë as edhe komunistët e asaj periudhe nuk kanë arritur të gjejnë qoftë edhe një dokument të vetëm me firmën e tij, ku të jetë dënuar dikush. Pra ishte e vërtet, a i nuk ishte hyrë asë për të përfituar, asë për të ba bashkëpunuar me nazistët, dhe ishte hyrë pikërish për të shpëtuar njerës, dhe këtë ne e shikojmë nga dëshmit e shumëta, dhe janë shumë dëshmi në dosin e ti formulare, të njerëzve të cilët në gjyqin komunist firmosën dëshmi dhe u prezentuan vetë personalisht pavarësisht terrorit që ishtë, që kishte diktatura. Kështu për shembull është rasti një gruaje, Age Jon Gruda, në datën 19 qershor 43 ishim bledhur të gjithë burrat e malsis dhe po të diskutorin se si të shkonin në Shqiprin e jugut kunder lëvizës e nacional shqirimtare, thot. Dhe ajo foli kunder kësaj përpjekjeje, Për ta arsyje e arrestuan dhe në dëshminë e saj familja e më atëherë sot i shkroi padër Anton Arapi dhe i ndërmjetësoi dhe më shpëtoi për vdekjes, shkurtoi ditët e mia në burg, përgatiti lirimin tim nga ky ndërmjetësim, për ti u lirua prej burgut edhe vllai im i cili kishte qenë kap bashkë me mua. Një tjetër rast, Pater Anton Arapi, një prisht franceskan, që sigurisht konsideroi kundër luftës nacionale shqiptare, por ai ishte një prisht dhe si til, a i till, ai ishte për të mbrojtur njeriu. Dhe kjo ishte më e rëndësishme për të. Dhe këtë e shikojmë edhe në këtë dëshmi tjetër, unë vetëm dy dëshmi kam sjellë se do të merrja shumë kohë. Është një dëshmi e Këshillit Nacional Shtrimtar të Katundit të Laçit, 6 tetor 1944 ku ata shkruan, firmosur nga sekretari këshilit, nga kryetari këshillit, dhe ata thonë, se pas një sulmit madhë që bëri qeta partizanve në Lach, kunder ku ushtriz barbare Gjermane, në kryetës të cilës ishte komisar brigade më qela, Gjermanët shtuan qeta të tyre, të sulmuan Katundin, dhe në këtë rast, plagosën atë Marian Prelajnë, familitarin e zonës, dhe një mbëdhjetët tjerë të cilët merren dhe dërgohen në burgun e Shkodrës. Personat e burgosur dhe renditen emrat e 12 personave, Padre Marian Prelaj, Ndrej Gjetani, kuretar i Kshili Nacional Shqirim Tarë Pal Marku, sekretar i Kshili Nacional Shqirim Nikol Bardi, Marka Gjini, Gjergj Pali, Nikol Pasha, Pjetër Nikola, Nikol Shkoreti, Marja Gjini, Pal Hila, Anton Majoni. Do shta bezdisa me gjitha e po duhet kuptoni se këto janë të gjitha jetë që i ka shpëtuar ky, armiku i popullit. Njëftën për asë thot se padër Anton Arapi, ky i vetëmi ndërhyri dhe shpëtoj shpirtrat dhe jetën e 12 vetëve të naltë për mëndur, që ishin në duar të pa Gjermane në burgu në tyre të rezikshëm, duke i liruar nga burgu dhe duke i kësuer të gjithë në shpite tyre. Ka që në thot dhe të tëra, për me lëshu e këtë deklarat, një oftu me prej nesh, dhe janë firma të tyra. Pra, ja se sa e thjesht dhe se sa e e rëndësishme në të një, të një të nko, është qas janë daj burimeve arkivore. Ne vetë duhet kemi interesin të njohim të vërtetën. Duhet njohim historinë tonë se pa e njohur këtë të vërtetë, ne vetëm do të mësojmë për mëndër dhe do të recitojmë të gjitha rekomandimet e këshillit e Europos, por nuk do t'i kemi as tonat dhe edukimi ynë do vazhdoj të jetë një edukim skematik që nuk do të aftësoj kur nxënësit dhe që do të krijojë po të njëjtat problematike në të gjitha testimet e pisa Ëh, uh, dhe së fundmi, se di e di që tani jeni lodhur te një dhurfundi, uh, ne dje bashkë me profesor Ripken, përgatitëm një pyetësor të shpejt, koha ishte e shkurëtër në fakt për të marrë gjithë përgjigjet që ne do të donim, dhe kampionimi atyre që janë përgjigjur e, uh, sigurisht nuk ishte për zjedhjen që do të donim, por me që dhe të, të falet e ndimës së madhe edhe të kolegeve të zyrës të kshilit të Europës edhe të autoritetit të dosjeve, dhe interesit të vetë mësuesve, kemi marrë mbi 150 uh, përgjigje po dhe shoqatos, më fal, mbi të gjitha shoqatos të mësuesve. ë uh, dhe uh, këto janë pyetjet e veçanta që ne kemi bër, siç mund të shihni pjesa më e madhe e atyre që janë përgjigjur janë të moshës 41-50 uh, vjeç. Uh, Kryesisht janë femrat se dim që gjithmonë femrat janë më të gatshme për t'u angazhuar në çdo gjë së meshkujt. Uh, kemi një shpërndarje shumë të madhe të qyteteve nga Po, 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 sigurisht. Uh, uh, kemi një shpërndarje nga të gjitha qytetet, ku sigurisht Tirana zë bjesër më të madhe me 54.6%, por edhe sepse ne dim që popullësia është e përqëndruar në Tiranë. Uh, Qëpar i kemi kërkuar tjetër? Kemi kërkuar të nga tregojnë biciklin uh, shkolor ku ata i apin mësim, dhe Pjesa më e madhe i përkasin shkollës së mesme, janë mësues të shkollës së mesme. lëndët në cilat ataj apin të cilat ata japin mësim kryesisht është historia, pastaj është qytetaria, filozofia, gjeografia, gjuhëtorësia dhe pastaj vijnë edhe lëndë të tjera. Ë pyetja tjetër, sa mësime në plan programin tuaj trajtojnë periudhën e diktaturës? Këthe këtu kemi një ndarje. Ë më vogla është hapësira më e vogël është me më shumë se 8. shojmë 32.5% ja 0. Uh, pas taj kemi diri në tre mësime janë 28.3% uh, dhe me 27.5% e tyre thonë se kanë 4 diri në 8 mësime që e ja di, dikojnë kësaj periude. Më pasu kemi kërkuar mendimin mësuesve nëse ata janë dakord që këto njohuri të përfshihen në programet uh, mësimore. Edhe si e shikoni në pjesën më të madhe mësuesit janë dakord dhe janë 79.5% uh, kundër kësaj ide janë uh, 11.5% dhe të pasigurt 9%. Ëh uh, gjithashtu kemi e, e kam shënuar të 90-ën sepse domethënse. Ëh Në për këto pyetësor, zakonisht është e vështirë që të marrësh përgjigje për nga të pyeturit sepse portojnë zgjedhin vetëm përgjigjet me alternativa dhe ato të tjera ti lën pa përgjigje. Ndërsa në këtë rast ne ish, kemi deri sot në mëngjes të paktën kishim 90 përgjigje. Pra janë 90 mësues që kanë shkruar edhe argumentin pse ata mendojnë që këto njohuri duhet të përfshihen. Dhe këtu kemi zgjedhur vetëm uh, 3-4 se pa mundur për më shumë. I pari sot. Ëh uh, po, sepse njohja e kësaj periudhe identifikon problematika që shfaqet pas rëzimit të saj, kur Shqipëria vazhdon të jetë një demokraci jo e konsoliduar në lidhje me të drejtat dhe korrupsionin ku mungon gëmë e lirë, vazhdo në të jetë problem korupcioni. I dyti në asilë dhe një shëmbull konkret, një mik i familje sonë që vuajti 7 vjetë si dënuar politik në burgun e spaqe të regon se gjdo vit në qërshorë, kur është tashmo tradit që të vizitohet burgu i spaqit, a i kishtë shkuar atje, me gjithë moshën e thyrë. Për disa i gjimnazis, se për qëfar ka shërbyer këj burg, qëfar keni më mësuar në shkollë, dhe përgjigja në zënzve ishte, këtu ishin të dënuar armiqët e popullit, ka, na ka thënë mësuesja është pak shumë se ajo përgjigja pak më erët, kush është ata Antona Rapi, antar i regjencës. Mendoj se ka uh, hapësira për të përfshi. Kjo është një përgjigje shumë interesante, se ne themi si do t'i përfshim. Po po. Uh, Ë, mendoj se ka hapësira për të përfshirë në programin e fizikës këto njohuri, se duket shumë e çuditshme, ëh. Uh? dhe është e nevojshme për të përcjellë të brezit sot shëmë në zëndzve informacione historike dhe shkendësore. Për shëmbull mund tjeve në shtrime për logaritje në rendimentit të punës e një personit të burgosur politik, apo të energjisë të ti. Ja një mënyrë shumë e gjetur në fakt për të përfshirë këto një ori që nuk i kemi fare. Madi para të sa ditë është e një dokumentar shumë e rëndësishëm për kuksin në një nga emisionet që shihen shumë edhe asë nuk përmëndë fare puna e të burgosurve politikë, sepse në fakt ata janë që kanë vdekur në rënojat e tuneleve të ndërtuara në diktaturë. Uh, një tjetër sot, uh, duhet një mirë informim historik, analizë pa ideologizuar, dimensioni transformimit ideologik në ndërgjegjene popullësistë, edhe këtu vim të kajo që është shumë e rëndësishme, që kemi nevojë, ne kemi nevojë të ndryshojmë mendësin tonë, kemi nevoj si shëqëri, edhe për ta të bërë këtë, ashtu se gjdo individ, kur ka diçka që i ka ngillur me rakë se ka bërë një gjë jo mirë në jetën e ti personale, dirisa të përballet me atë njarën që i ka ndodhur, ka gjithmonë angë, të imaginoni një shëqëri, që ka dekada që va vazhdon të jetoj në këta angst, në duhet përballemi për të qënë të lirë dhe pastaj të jemi vendimarës të mirë. Uh... Pastaj kemi uh, edhe disa përgjigje të, të tjera në lidhje me temat që parashikohen në programe të lëndëve të ndryshme, po tani edhe koha ka kaluar dhe jeni lodhur dhe nuk dua të abuzoj me durimin tuaj, por përmes këtyre temave ne shikojmë mundësinë që ka. Kto njohuri mund të sh... mund të përfshihen në të gjitha programet e lëndëve. Nuk ka lënda historisë ekskluzivitetin e dijeve në periudhën e diktaturës të gjitha lëndët mund të përfshihet shumë mirë në artin pamor, siç ka shkruar një mësuese, mund të përfshihet sigurisht në letërsin, që është një dëshmi shumë e mirë, po mund të përfshihet në gjuhë, Askush nuk flet për ndikimin e madh që pati marksizmi në uh, politikat gjuhësore në Shqipëri. Pra ka kaq shumë mundësi për të përfshirë në mënyrë që studentët të ndihen pjesë e projekteve dhe jo të jenë gjithmonë pasiva atje, duke marrë dhe duke bërë ca projekte që i kopjojnë nga interneti, pastaj i printojnë dhe i dorëzojnë në klasë në mënyrë mekanike. Po oh, ja si thoshte ajo mësuesia. Ja. Shumë drejt. Shumë e drejtë. Ëh uh, de E fundit fare në fakt ne kemi listuar bashkë me profesor Ripken disa pyetje. Unë nuk e di nëse durimi juaj tani mban për të përgjigjur këtyre pyetjeve, por nëse ju keni çfarë do lloj sugjerimi nga përvoja tuaja, sepse interesi i këtij workshopi është të marrim mendimin tuaj, më shumë se sa të themi mendimin tonë. lidhur me përdorimin e dokumentave arkivore ose jo arkivore dytësore si që quajmë ne në mësimdhënien e historisë është është shumë e rëndësishme. Mirpo në vazdim të gjithë debatit që ne bëm këto dje dhe sot, edhe në vazdim të fjalës së Astritit, në Astrit Dautaj që tha ne po përgatisim vendimarës, po përgatisim qytetar dhe në kurikul formalisht të shkruar që ne përgatisim personalitetin e e fëmijëve dhe të rinjve. Një nga mangësit mendoj unë që nuk është në kurikul dhe që duhet të jetë dhe të realizohet në praktik që historia të ketë fytyrë humane është përdorimi i historisë lokale. Unë dua të bëj një dallim këtu mi disë historisë komëtare, përgjëjësisë që ka historia komëtare dhe përgjëjësisë që ka historia lokale. Historia komëtare nuk merë do të përsi për ta trajtoj uh, paktet historike dhe njarjet apo personalitetet nga ana njërzore. Uh, po të shikojmë aktualisë që kemi kurikullë. Më tepër ne kemi uh, trajtohet historia politike, historia ushtarake, dhe gjithmonë ne kemi ngritur si në rolin e mësusës, edhe në rolin si themelus e shoqatës së, së mësusëve të historisë me titullin rinia dhe historia. Jo më koti avura këtë emër në vitin 1998 shoqatës rinia dhe historia, sepse historia ka shumë dikim në historia e familjes, historia e vëndit, ka shumë dikim të kriimi personalitetit të fëmive. Nga një anë, si që thamë dhe këtu në debat, ne kryojmë, si që tha profesor Bardyr Musaj, ne kryojmë personalitete, ne mësusët mundohen, mirë po na i prish, na i prish parlamenti për shëmbu, sepse ne i themi në zënsit që në parlament ven njerëzit më të ditur, njerëzit më të arrirë, si që ka thënë na i Na i frashi, shiko, asë kush këtu në salë, mund të them ose dhe mësusët, nuk e din që librin e partë, historisë, e ka shkrytu na i frashi në vitin 1826, me titull, me titull historie përgjishme. Dhe qëfar ka thënë aty? Një shprejhje, a i përcakton që shnjeriu, dhe ne thot a i, njeriu i arrir thot ai njeriu i pjekur si fruti i pjekur është ai njeriu thot që ka uh, shpirtin e lartësuar mendjen e zbukuruar dhe në këto mendje duam të krijojm ky është modeli mirë po historia lokale ku i jep fytyr humane është ajo që është shumë e pasur për shembull un kam trajnuar nga muaj tetor deri tani në dhjetor rreth 800 mësues dhe uh, workshopi im që unë kam, unë jam dhe në uh, uh, zyrtarisht unë që në pension, por njeri që e quan vete në mësus, uh, është nuk e quan kush do vete në mësus. Uh, unë mendoj që si mësus e që kam qenë që nga viti 78, kam punuar dhe në komunizm, kam plot përvoja që mund t'i them si kam punuar në klasë, të punosh në, në, në regjimin totalitar, e abstragoja si mësuse, Dhe, për një moment unë isha në klas, isha me njerës, isha me fmi, me njerës që ki kishin fëtot, me fmi që ki kishin fëtot, që ishin recka, recka, në fshatin bejar, ë, uh, por unë abstragoja uh, se që farë ndodhë në mëndjen time me regjimin. Po, edhe këshu që historia lokale do tishte shumë erëndësishme. Ok, atëherë, falem derit, fillim ishtë duat prezentohen, mua më qënë Leticia Gusho, uh, punoj si pedagoge në Fakultetin Shkencëve Sociale e Universitetit Tiranës. Uh, mendoj që kërë seminar du dali me disa konkluzionin, dhe dy nga konkluzionin që do sugjeroja fort që ishin në agendon e ti, është e para se si duhet të rishikohet u tha nga polsit, uh, një piesë dhe duhet të rishkruhet, një piesë e mirë, e figurave intelektuale që kanë kontribuar pikërisht në para periudës uh, viteve 25. Uh, Sjellë si në vëmëndje figurën e Qazim Uletit, një figurë e jeshtë zakonçma, uh, e cila ka ishën një figurë intelektuale, ka marë pjesë në Kongresin e Lushnjes, një intelektual me disa gjutuaj, mbaruar baruar shkryqyshëm një nga universitetet përndimore, dhe që vjen aqë e depersonalizuar edhe deprofesionalizuar. Momenti dytë që duat të ndaj është futja, mora shkas nga jo që ta ljula, futja e elementëve të shkencor, edhe në, në kuadrin shkencor, edhe të fizika. Kemi grupin e ingjinerve të cilët janë dënuar në 1972 në Mosgaboj, ingjinerët e naftës, se nuk duhet bëhet një historinë fizikës apo një historinë kimis, që këtyre njerëzve të jepet një profil i tyre. Kemi figura shumë të shquara që mund të jenë matematikien, mund të jenë kimist, të cilët mund të shkrihen edhe në shkencat e natyrës, siç është kimia, fizika, matematika e tjerë, përveç shkencave shoqërore. Flasim fort për shkencat sociale, ndërkohë që unë duhet ta shoh pak më gjerë. Ne shkolla Ka kontribut të edukoi qytetarin i cili nesër është vendim marës dhe është duhet të uh, klyej me një përgjishmërit jashtë zakonshme atë rolin e ti qytetar. Në qëpëse shkolla do të vazhdoj me misionin e saj që të t'ja biologi, kimi, matematik, përmendimin tim nuk është se do shkojmë shumë largë. Duhet që shkolla të... Uh, potencializoj të gjithë funksionin e saj në mënyrë që ky individ nesër të ushtrojë detyrën e tij demokratike si qytetar. Dhe këtë e bën jo vetëm historia, po e bën të gjitha shkencat. Ma prandaj do doja që ky ë uh, uh e koja e këti seminari të shtrije pak më gjërë, no? okej, okay, të ki historia, por të ashojmë edhe në shkencat tjera. Ju falenderoj. Uh, Thank you very much for uh, also providing, uh, uh, maybe indirectly, uh, a, a, a principle that might be well used in the history classroom. I'm, I'm not sure whether uh, rectifying the, the, the historical legacy of uh, individual figures is really part of history education. But what might be very valuable is to offer an older or, or two different takes on a single person. And uh, the some selection, small selection for students, of uh, uh, evidence, primary documents, for instance, of Harapi or or the figure. Sorry, I, I forgot uh, the name. Uh, but uh, but uh, and to, to offer two different takes. Because it's, it's, it's not about like anything goes. Uh, it's not uh, uh, so that anyone can narrate about a single figure any, any way he wants, because there are some uh, rules of the game, um, uh, rules of research and inquiry, uh, and some better evidence and, and a better story uh, uh, coming out of the research and worse story. And I think students are perfectly capable on some level to be able to compare and for their future, uh, uh, future life without school it's much more important not only to rectify uh, uh, the image uh, of public image of uh, a single person but to be able to compare different versions most probably most of the students are not going to produce any of their versions their own ones they are not going to become historians Ninety-nine percent, right? But but uh, they are going to be confronted with conflicting stories, and they should be able to look behind them and try to see the connection uh, between the evidence uh, and and the yeah. Uh, uh, if I may collect some more uh, last opinions, we are going to conclude in in a few minutes. So. Uh, perhaps some takes on the challenges uh we have named here right na fakt ne të gjithë bëm dakord që nevojitet ndryshim dhe mendim ajo që un do doja të theksoja si përfundim dhe që e shoh shumë të rëndësishme së pari është vulnet për të dëshiruar që kjo gjë të ndodh, sepse pavarësisht se ne të gjithë profesionistët bëjmë dakord se sa rëndësishme është, nevojta të vullnet politik dhe nga ana tjetër unë mendoj që është shumë e rëndësishme edhe uh, angazhim institucional i atyre që janë institucionet kryesore sepse në fund të ditës mësuesi është i detyruar që të uh, ecë sipas tekstit që ai ka përpara. Kështu që uh, këto ishin dy fjalët shumë të rëndësishme që për mua marrin vlerë dhe që i lutem shumë të paktën kolegëve të Këshillit të Evropës që të të vazhdojnë me presionin në këtë drejtim. Dhe falem deri shumë.